Dhe kush apo polemika po ka ndodhur pikërisht tek kush apo polemika do t'i bëjmë leksion futbolli. Ti I pari. Bëj pak leksion futbolli. Tifozi Barcelonës. Bëj leksion futbolli. Çfarë nuk shkon? Ti do t'i bësh. Çfarë nuk shkon këtu? Me që je tifozi Barcelonës dhe është rasti jot. Një vi e hequr në mënyrë Pse? Në mënyrë trapezi. Pse? Nuk shkon. Pse? Pse është hequr në mënyrë trapezi? Duhet të paralel me vijën? Pse? Pse vlla paralel me vijën? Sepse më duhet të paralel me vijën, pse thot? Po jo pra nuk duhet të paralel me vijën. Paralel me vijën. E di pse nuk duhet të paralel me vijën. UEFA Pro, ha. E di pse nuk duhet të paralel me vijën, sepse po gabon diçka shumë interesante. Kush referohet për offside këtu? Unë e pranoj që ky është offside për faktin që lojtari çfarë ke pra? Madje për ta përforcuar ishte elementar si gabim që ata e kthin topin me njëri tjetrin aty se dihet që del offside kollaj tek ajo pjesa aty. Por, ndoshta edhe nuk ishte për faktin se. Edhe the ishte elementare, ndoshta nuk ishte. Mos qesh pa mbaruar mendimin. Po si ndoshta s'ishte. Po, kjo vija që fillon këtu dhe mbaron ndryshe dhe tani del pas 7 orëve që ndodhi kjo, del me Isarim La Liga dhe thot, është çështje këndvështrimi. Ku ti tregon çështje këndvështrimit? Për çfarë të ndeshjet e tjera nuk ka çështje këndvështrimi, por në këtë momenti këtu ka këndvështrim. A thuhemi kampionatin shqiptar që arbitri këtu e pa mirë, pa ai tjetri kishte fytyrë krau tjetër. Ju jeni mësuar në fakt me ato arbitra që I paguani që japin gola çat keni dhe nuk është se ju bën përshtypje kur janë golat e rregullt, kështu që vetëm ti më ta thush. Kemi Hertha Berlini që ka bërë një gol. Ke ishte pa fat. Por, pa fat? Pa fat, pa bursa u tani, për çfarë futet vari futboll? Dua ta di. Për çfarë futet vari futboll? Miq, ju që ndiqni futbollin. O tifozi Barcelonës. Ka vari futboll. O tifozi Barcelonës. Bën të tilla situata. Vari ka bërë shumë mirë ato që kanë golin. Dhe ka shumë që ka lënë golin dhe ka shumë drejt. Ore zotri. A shikon ku e ka kap? Ku e ka kap? Te Tullacllëku vet. Ku duhet kapi? Ku duhet kapi? Mate me vijën, më kur bie lojtari. Me kë vimo? Me këmbën. Ç'u ka këmba më aty është koka më. Po thaj ai ka rënë fik të burr. Aty ka rënë fik ti e mat me kokën aty. Ai është tëri top. Do betojmë do ble rregullore futbolli, ble rregullore futbolli. Ble. Zotri, llogaritet për offside çdo pjesë e trupit me të cilën lojtari mos ma hiq foton, ma prap. Vari ka drejt mendon. Me të cilën lojtari shënon gol dhe që është I rregullt në lojë. Vari ka drejt mendon. Ore zotri, është pjesë e lojës. Është pjesë lojtari bën gol me byst, quhet gol. Ndoshta ai është amerikan. Mbas buje pik montash stacion. Lojtari bën gol me byst, quhet gol. Dhe byta është pjesë e lojës, pra. Po Lukaku që ka dalë. Po Lukaku që ka dalë offside me vetëm rregull është prap. Gol me çfarë do bëte golin kjo po? Nëse po gol është gol, a dish? Ore po si mund ta nxjerrësh offside atë? Milimetrat bën diferencën. Milimetrat? Ai ka dalë 3 plëmë. Ai tipar fizik herë neron, herë për shpun. Tani vende është kjo ç'ke? Pse mërzitesh? Ti thesh te offside I Barcelonës. Çfarë them ti tani? Me varin që mat milimetrin. Çfarë është kjo? A është milimetër offside? Po ç'është për tani? Unë dua dhe e nxjerr offside, dua dhe nuk e nxjerr. Kur unë nxjerr ti milimetrin, janë automatike. Që taka. Jo, këtu në Shqipëri bën dallavere. Në Shqipëri bën dallavere. Aty janë elektronike direkt. Taka jote futbollit që ka hapur pak llapa mbrapa dhe ka kap offside-in ty. Po kështu është, doja ta bëje me perfeksion. Jo, më nuk e doja. E bon ata, jo tu dhe ti. Unë du futbollin që ta ketë një gol gjysmë metri që nuk e jep bër. Se aty ka emocion. Unë kujtoj Gjermaninë me Anglinë, golin e Lampardit. Akoma. Aty është emocioni. Kujtoj mundtare që bëri gol gjysmë metri brenda. Janë gabime, por futbolli dhe njeriu ka gabime në jetë. Këto që janë gabime të kompjuterit. Se del kompjuteri. Po që janë gabime që kushtojnë se prish punë? Më mirë të gaboj njeriu dhe të ketë emocion se makineria që rri 7 minuta pret për golin dhe fut në nxjerr dhe offside. Më mirë. Po dhe argumentin e veç parë që ta Reali ta mori 3 Champions me gol offside. Po I ka marrë. Nuk më prish punë tha. Po I ka marrë. Ore ju dhe me VAR vazhdoni viti. Po dhe me VAR vazhdoni viti. Po pra se e shoh. Nuk na dhan penalltin. E shoh çfarë jep arbitri dhe me VAR. Nuk me ju tifoz të Barcelonës do shë kot të flasësh. Reali nuk mori penallti sade, penallti sade nuk ja dhan. Ndërkohë që man thosh